Një bebe së shpejti, çfarë deklaroi Fifi mbrëmjen e dishme? Menjëherë pas daljes nga Big Brother, ajo ka marrë vëmendje të shtuar nga mediat. Fifi është një këngëtare e cila fama nuk I ka munguar, por pjesëmarrja në Big Brother bëri që njerëzit ta njohin akoma më mirë dhe ta simpatizojnë më shumë. E ndërkohë që të gjithë donin të dinin se si do të vijonte jashtë historia e saj me granitin, Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Djalin I cili ajo pati një eksperiencë në Big Brother dhe që u frekuentuan jashtë, Fifi na surprizon me një tjetër histori. Këtë kohë ajo është parë afër një djali I cili nuk është fare I panjohur për opinionin publik edhe pse nuk ka fare lidhje me botën e showbizit. Ai është Adis Patushi, ish bashkëshorti modeles bukuroshe Adrola Dushi. Në spektaklin, ajo është pyetur për planet e saj me Adisin nëse do të ketë një bebe, ajo është prehur sigurisht, do t'i pëlqente dhe do t'i jetë diçka e bukur.